Shoqata e artistëve dhe intelektualëve Art Club është një nga emrat më të lakuar në lajme dhe kronika të televizionit të UTA. Kjo fal punës aktive gjatë 12 muajve të vitit. Nuk mungojnë asnjëherë në përurimin e titujve të rinj, shënimin e përvjetoreve të ndryshëm, si dhe aktiviteteve të shumta që kanë të bëjnë me kulturën. Kryetari kësaj shoqate Ismet Kallaba zbulon për shikuesit e televizionit të UTA se si arrin të mbajnë këtë ritëm pune. Po ne sigurisht që në fillim të çdo viti ne mbajmë kuvendin vjetor edhe miratojmë një program të punës pra për vitin për atë vit. Edhe kështu edhe për vitin 2018 ne kemi miratuar një program pune. Sigurisht që jo çdo gjë ne mund ta planifikojmë sepse ka gjëra edhe të cilat dalin ndërkohë. Megjithatë ne bëjmë një kalendar të veprimtarive dhe ku parashikojmë që gati për çdo muaj edhe të kemi të paktën një ose dy ose tre aktivitete. Nganjëherë ndodh që duke u nisur edhe nga rrethanat, nganjëherë ndodh që të kemi edhe më tepër aktivitete, siç ka ndodhur për shembull gjatë kësaj jave ku ka ndodhur që të kemi dy aktivitete brenda tre ditëve. Por kjo ndodh rrallë, nuk është që ndodh aq shpesh. Megjithatë, ne mundohemi që me aktivitetet tona të jemi të pranishëm edhe të prezantohemi në mënyrë sa më mirë pra kulturën shqiptare në Maltezi. Vështirësitë nuk mungojnë. Po sigurisht që është e vështirë dhe nuk është e lehtë sepse ne jemi organizatë qeveritare, pra jemi shoqatë që punojmë në bazë vullnetare, ne nuk punojmë në bazë profesioniste ku paguhemi për këtë punë, dhe sigurisht që varet edhe nga mjetet financiare, pra nga mbështetja financiare që kemi sepse për çdo veprimtari nevojitet edhe një lloj mbështetje financiare. Faktin që puna e tyre është e fryqme, e dëshmojnë disa nga aktivitetet e fundit të organizuara nga Art Club. Po ne ditën e enjte, ne kemi shënuar një vjetorin e vdekjes piktorit akademik Rudi Goga. Si që dini, Rudi Goga ka qenë një ndër piktorët më të mirë, ose konsiderohet një ndër piktorët më të mirë, jo vetëm ndër shqiptarët dhe në komunën e Ulqinit, por edhe në përgjithësi në Maltezi, dhe ishtë një piktor që ka një kontribut për artin qoftë në Maltezi, por edhe për artin kombëtar në përgjithësi, madje edhe në arenën ndërkombëtare. Edhe ne kemi menduar që një vjetorin e vdekjes së tij, e cila një kohësisht ka përkuar edhe me 70 vjetorin e lindjes së tij, ta shënojmë me përurimin e monografisë të menduarit është formë, të cilin ne e kemi botuar, Shoqata e Artistëve dhe Intelektualëve Art Club e ka botuar në vitin 2014, por cilën nuk kemi pasur rast që ta përurojmë, edhe po ashtu edhe me hapjen e një ekspozite retrospektive të këtij piktori, pra duke bërë publike edhe një herë ose duke i prezantuar publikut edhe një herë pra krijimtarinë artistike të këtij piktori. Në periudhën e vazhdim do të vazhdojnë me po të njëjtin ritëm, me qëllim jetësimin e projekteve të reja. Po ne punojmë edhe kur nuk prezentohemi në publik, sigurisht që ne vazhdojmë të punojmë. Ne kemi në plan që këtë vit, pashto kemi në procesin e botimit, kemi disa libra, por në të ardhmen ne do të kemi disa aktivitete. Në muajin gusht është manifestimi, ose në javën e fundit të muajit korrik, ose në fillim të muajit gusht, është manifestimi letrar Kalimera Poetike, të cilën pra ne e mbajmë tradicionalisht, si vjetë është edicioni 26, dhe ne tashmë do të thotë, ne kemi përcaktuar se kush do të marrë pjesë. Pashtu do të kemi gjatë kësaj kohë, me gjithse pak jo dini që tani është muaj i Ramazanit, tani një farë mënyrë edhe kjo ndikon në punën tonë, sepse nuk duam qoftë edhe për hir, pra ishtë një fest e pjestarve të fes islam, dhe nuk dëshirojmë dhe më thanë që qoftë edhe për një person i cili nuk ka mundësi, nuk do të dëshironim që të organizojmë diçka, megjithatë ndoshta mund të kemi ndonjë veprimtari edhe gjatë këtij muaji,
por në të ardhmen, në muajin qershor, ne planifikojmë si vjet kemi disa përvjetor të rëndësishëm, pra kemi përvjetorin 50 vjetorin e krijimtarisë së shkrimtarit Ibrahim Berjashi, që njëkohësisht lidhet edhe me 70 vjetorin e tij, po ashtu kemi 80 vjetorin e profesorit Rushdi Ushaku, cilët mendojmë që ta organizojmë, domethënë gjatë këtij viti, edhe po ashtu gjatë muajit qershor do të paralajmëroj një ngjarje me rëndësi që është atë që lidhet me Ulqinin, e që është 140 vjetori i lidhjes shqiptare të Prizrenit. Edhe ne mendojmë që lidhur me këtë, domethënë ne do të organizojmë një veprimtari që do t'i kushtohet pra lidhjes shqiptare të Prizrenit. Po ashtu do të kemi edhe disa, unë shpresoj që në periudhën e ardhshme do të kemi edhe disa botime të cilat do të dalin nga Asociata Artistëve dhe Intelektualëve Art Club. Deri në fund të këtij viti Art Club do të botojë edhe disa libra të tjerë, ndërsa gjatë verës i pret organizimi edicionit të 26 të Kalimerës Poetike, si dhe shënimi i disa përvjetoreve të rëndësishëm.